Mirë se më rikthyen. Një bicikletër më tha. Mirë se u rikthye të dashur miq. Hama, se po mundohem të jem një koqirë. Nuk e bëj dot, jam dur shpuar, po gjithsesi. Sigurisht që bash tani do të qëndrojmë në pjesën e dytë gatimit për sot. Kemi një tjetër recetë për t'ju propozuar. Në pjesën e parë për gjithë ju që mbase sapo na jeni bashkuar, zonja Vjollca ka propozuar një treleçe shumë veçantë, një treleçe me kokos, me qumësht kokosi, me ar kokosi etj etj, ja u përsërisim prapë do shikoni. Është në furrë duke u pjekur sigurisht pjesa e brumit. Tashmë, po, e kanë gjetur edhe kuicin. Një zonjë e ka gjetur kuicin sepse sot është premte, ju dini shumë mirë që premte bën zakonisht kemi kuicin për koston e recetës parë. Dhe telefonata e parë i ra në kokë, 6500 lek ose 650 lek të re. Kush është propozimi i dytë, zonja Vjollca? Ja, propozimi i dytë është një... Të bëjmë diçka afërsisht si një pizë. Morë nuk kemi asgjë në shtëpi për të ngrënë, do vemi... Për një arsye ose për një tjetër, s'kemi dalë në pazar. Po. Kemi një ose dy patate. Kemi veç një lukë parmigjan, në është mbaru dhe parmigjan. Parmigjan, vetëm pak kanë njët, po. Pa. Kemi një qik salc, po dhe rigoni, po rigoni është të shpi. Kripi per, kemi vesh një vejz, pak mozzarella, s'keni mozzarella, mund keni djatë pice. Dhe kemi vetëm një kërput, ose dy kërput. E hapim acirtarin edhe, kjo është një recetë recikluse, mund t'i vësh emrin pizë, po unë i kam thënë patate me kërputa dhe vejz. Okej, okay. Patate me kërputa dhe vejz. Për të dhe do t'i kombinoj këtu në tigan, në formën e një pice. Shumë mirë. Është një ide që juve mund ta konsumoni, ndash në mëngjes, ndash në drekë, ndash në darkë, ndash mes vakteve. Kuj, e dini vetë ju, pyesni stomakun e vetë. Gjejani vetë vendin. Po. Tani, japim grafikën që të startojmë ashtu siç duhet dhe me këtë recetë, ndërkohë që zonja Vjollca pret pataten, sepse duhet prerë patata në rrota më të kapofsha apo jo? Në feta, po. Në feta në rrota. Po. Sidoqoftë, dhe shohim grafikën tani. Kush janë përbërësit që zonja Vjollca i përmendi, po edhe t'ja u risjellim në vëmendje për t'u fiksuar, që do ju duhet për të bërë patatet me kërpudha dhe me vez. Do ju nevojitet dy patate mesatare njëherë. Pastaj, sigurisht ju nevojitet një lukë gjelle me parmigjar të grirë whole dhe tre lukë gjelle pure domatere. Duhet gjysëm lukë kafeje me rigon. Pra, erza e vetë që të përdorët, tu është rigoni. Ndërkohë, do nevojitem për të realizuar këtë recetë edhe për bërës të tjerë, apo nuk i kemi, jam këtu se dola për të parë ma afër grafikën. Vetëm ka që janë, se cikur si pashtë të tëra. Në grafikë, kjurit e mjepi një dhe njëra grafikën. Oke, okay, atërë, rjate kështë. Këtë e ledzuam, dua pjesën tjetër, faleminderit. Një dhe në dy kërpudha, 125 gram me mozzarella, një vez dhe dy feta me prosciutto crudo. Këto janë përbërësit e cilët ju nevojiten. Që ta kuptoni të më thonë pëse si isha në plan kur u këthujem, se unë zakonisht dalë dhe njerë këtu. Afer. Kam hedhur qik vaj ulliri, pa? Me qëllim që mos hedhë shumë, mos në rëshqasi dora dhe e luj me furç. Kaqë. Këtu do të vendos në mënyrë rrethore një sojsi tjegullat patatet.
duhet t'i mbuloj të gjitha ato cepat, sepse do të vendos si për patateve, djath parmezan. Ah, okay. Nuk do të hetë kripë. Jo, se ka djathi mjaftushëm, është i panevojshëm kripa. Jo të nashkoj poshtë, se na nxijet dhe na i dhelohet. I vendosim kapakun, mirë do t'ishte për një 5 minuta. Kjo i quna të fiksuat farë. Qa bërë? Kameramanët janë këtu, po e shofit e kanë kamerat, sigurisht dhe janë duke e parë. Sepse ndonjerë janë në shtëpi vetëm dhe mund t'a bëjnë, është një recet shumë e thjesht, mbaron shumë shpejt. Shiko, ne e këta pjesën e stafit, këta që kemi në studios, ata që janë një studios nuk s'pojnë dy lek. Këta që kemi në studio, kemi me shumë shije. Që të dy? Dhe Ani edhe djali tjetër se nuk vjen shumë shpesh. Ndo njerë unë jarë ojme. Për zakonisht nuk e dip se këtu kameramanit i kemi të mirë. Kanë shije, pasaj po folën pasaj për pjesën tjetër të vetë. Duhet të filloj të shkri pak parmigjani, për arsye se ndimon që patatet mos në lëvizin më, të fiksohen. Të fiksohen, ato gjitën mirë njëra tjetërën. Hidhë një syrën dhe. Është fryrë. Po, sigurisht është fryrë, se s'ka nga t'jam bajnë. Dhe ka marrë një ngjyrë të artësi, për tani, nuk e di nëse... Ja, do edhe pak, kam për t'jime na. Edhe pak. Do edhe pak. Do edhe pak me zipo e presë, unë me thëmë të drejtën me zipo e presë, edhe kjo është recetë shumë interesante, por të gjithë kemi konsumuar të pak një në jetë një trileqe. Një trileqe standarte, si që janë, si që është recita e trileqeve. Që është me karamele. Që është me karamele tjere tjere. Të loj trileqe e me arko kosi, nuk e kam konsumuar kur, se kam par kur, nuk e kam ngrën kur, kështu që me zipo e presë që ta konsumoj. Tre lugele, salës janë një aftushëm. Proshutën, va unë pra proshutën e. Ju e dini që... Kur bëhet fjallë për proshutën... E dini vëndin e durë, a? Pak rigonë. Dhe me njëherë këtu sipër do të vendosim disa feta kërpuda. Konat, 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 konat. I vetëmi vënd, kur realisht për vetë produkteve të tjera, proshutat janë, nuk e ditë më të. Nuk pja vlen të shpenzoni askun tjetë për këtë tyre proshutat dhe krudove, si dhe mos e tjere tjere. Tani më dorë pak mozzarella. Ne këtë recetën, për shumë të një avjo usta, mendoj unë, mund të kishim bërë me kujdes të lukëtën. Nëse nuk të kishim të proshutën e veçantë, që unë e theksova pak që e marrin të konati, sepse është e veçantë, është crudo salpi, që është produkt italiane dhe nuk gjendet në Shqipëri, dhe më dhe mund të kishim bërë me produktet edhe me produktet e tonës. Për shumë, me salamin turist do kishtë shkuar në perfekcionat kjo. Ose dhe me salamrat e tjera, po salamin turist kam për shtypjen që është i durit për këtë. Edhe qa? Masi vejve e shtjeta të bëjmë dhe vejve. Kujdes me temperaturën, në jonë temperaturë shumë të lartë, se nga digje pasaj patatet. Urdra. Po shumë, falim derit. Me po. Ja, po da dy, po mund t'hidhe edhe vetëm një.
thoja pra, sepse doja ta thoja dhe duhet të thënë kjo që kjo recetë mund bëhet shumë mirë edhe me salamet e tona, sidomos turisti një herë do i shkonte jashtëzakonisht shumë se keni parasysh është logjika e pizzës. Të tre mund ta vendosni rrota sipër, siç mund të keni konsumuar. Po më çon e kam vër një herë me pizzë. Jo, shumë mirë. Ne po e bëjmë me një produkt italian, me një produkt tjetër, domethënë me një prosciutto crudo salpi që në Shqipëri nuk e gjejmë dot, por nëse dëshironi shijen më standarde të kësaj recete, salamet tona jo vinë në ndim duke prerë fetarët e turistit, pra salami turist që është legjendari, edhe duke i vendosur sipër, është e njëjta gjë. Okej? Po. Tani ta lëm këtu për 5 minuta, 7 minuta. 5 dhe në 7 minuta, shumë mirë. E shkojmë atë, që ka ndodhur atë? Që ka ndodhur, kjo përpiqet. Këto hidhen në momentin që do të servirim, po, po, në fund. Këto hidhet në fund, ta theksoj këtë. Kjo loj, pra kjo prosciutto, ndërkohë, po, t'ishte salami turist, ose salami tjera, hidhet që ta një. Me njerë poshtë kërpudeve. Po, pa tjetër. Ka ma një gjyru? Më pjere. Ta sjellë si që është? Po, pjere. Me e pak të, këtej. Sa minuta kemi të ndëruar kolegë të mrekullueshëm të jashtëzakonshëm të regjis? 5 minuta, faleminderit. Atëherë. E vendosim këshu në furë këtë se që kemi? Po, pse mos ta vendosim? Nuk nga shkrin kjo si për? Kush dhe shkrin? Kjo. Po këtej heqim me. E vendosim kështu atë. Vendosesh. Mund të abëni këtë? Po, mund të abëni. Kjo recetë përfundon edhe aty ku ishte, në Tigan, po për shpejtësi... Përfundon, po vetëm duhet një qikë më shumë ka. Po. Tani? Bëjmë provën e përhershme. Eke... Do t'a shpojmë këte, që t'i hyqumë shi. Mos do t'a pështitë? Jo, s'ka gjë. Se t'i ke qeftë lozës. Jo, faktikisht, unë kam qeftë lozës të ha, por kam frikë se mos nuk i bëj drejtë. Dhe më të pasaj si bëja drejtë. Ska problem, ka ato do mbushen plot me qumësht nuk do duken fare. Prejtimi nuk. Ja, e shikon. Jo, jo, është gatuar, po. Mos e tërhiq këshu, bëj këshu. Ja. Perpendikulare. Perpendikul qëfare? Qështë kjo? Pendikul qëfare ishte? Pendikular, që do me thot pendikular? Drejtë. Jo me zvaritje. Po, s'po ti themi drejtë, po pendikular? Që gjuë është kjo? Apo gjuë matematisientës? Pra ndaj se kuptojmë të gjuhën. Shumë bukur. Tani do t'a presim, por nuk duhet jetë nxehtë. Unë do t'a pres të nxehtë, po mirë është që ajo të ftohet. Ashtu si dhe byreku. Po, si kemi këto... Nuk e kemi mundësin kohore, vetëm kohëra mundën. Një fikë të bardhë që ka mundë, që është shumë... Ja, brava, e gjeta. Shëti se kam pas shumë thika, po... Si këto? Kemi, po si kjo... Po, duhet e duhura, gjithmonë. Po, si kjo... Me që ti, dhe po e pretë këta, unë mu tha goja, do pi qikuj nga Ecosoft. Po, po, të pish. Me të cilin ju sigurisht edhe mund të gatuani. Dhe mund të bëni qaj, dhe mund të bëni gjel. Pa tjetër, e janë titrat e duhura, seriosisht, duhet kujdeseni shumë për shëndetin tuaj. Dhe uji është baza jetës dhe sa më cilësore, sa më i sigur tjetë aqë më mirë. Dhe sigurin, ja u sjellë betëm Ecosoft. Disa filtrat e cilat janë vërtet shumë të rëndësishme për jetën tonë të përdiqme për ujnë që pim. Mos jeni shumë të sigur për tubacionet që keni në shtëpit tuaja. Vetëm këto filtrat Ecosoftit ju sigurojnë për këtë ujë. Si të tjetë Alban, mos jeni shumë të sigur? Për ujnë që pini? Jo, nuk duhet jetë. Albete? Së në ka, ne e brejmë ujnë për ujtë të pishëm, por... Faktikisht nuk është i pishë. Në fakt, me thënë të drejtën me që me hape këtë tem, me filtrat e Kosovë i jetë një fund njëre për gjithmonë edhe bidonave të cilët ju i blini në market, më dhejnë dhe ju plisi për në shpi, në dali kurizi vëndit, dhe nëse bëni lugarit pastaj, se sa uj konsumoni, sa uj blini, ju del më mirë me Ecosoftin. Edhe sa minuta kemi? Edhe tjetra pasaj që shumë e rëndësishme, zonja Vjollca. Më falë. Nuk do shkoni më të blini ujt e këpotet që vinë. Edhi uj, uj selitës. Se ka më shumë? 2 minuta që se kaka. Që ti nuk e merë vesh, e thonë edhe uj selitës, kushe ti kush mbushur e. Pa. Ti mbushur në bovillë është, është super. Tani, kemi edhe 2 minuta që se du t'ja hedhin. Edhe 1 minutë e lëmë të fërë, se nuk duhet. Shumë një atër. Me që kemi edhe 1 minutë,
Unë po ju rikujtoj edhe njëherë mënyrat ku mënyrat e kontaktit, mënyrat ku ju se si mund të na ndiqni. Ju e dini shumë mirë që mund të na ndiqni live në ekran, në Report TV, në valet tona, kanalin 11 në digitalin toksor, në të gjithë Shqipërinë. Është i vetmi televizion informativ i cili mbulon 90% të territorit me sinjalin e vet. E them shpesh të gjithë se e kam qejf se e kam bërë audio unë. Zërin e reklamës. Ndërkohë, përveç kësaj mund të na gjeni edhe në internet. Kanali ju zyrtar në YouTube është gjithmonë në dispozicionin tuaj me të gjitha videot dhe gjithçka çfarë ne bëjmë nga programi, jo vetëm recetat e Sonjës Fjolca, por edhe gjithçka çfarë ndodh në pjesën tjetër të programit. Por i keni të rregulluara në çdo forme që ju kërkoni atë që dëshironi. Nëse kërkoni recetat e Sonjës Fjolca ka një folder me vete, nëse kërkoni intervistat ka një folder me vete, materialet e tjera janë të ndara, është shumë mirë organizuar. Ndërkohë njëta gjë ndodh edhe në Facebook dhe në Instagram, ku ne jemi gjithmonë në kohë reale. Në Facebook na gjeni me Rezedielli, ndërkohë që në Instagram Rezedielli Report TV. Po. Mirë është që bazën e ëmbëlsirës ta lëm 10 deri në 15 minuta të ftohet. Dhe kur ta hedhim qumshin, të jetë vakët fare. Okej. Okay. Dakord? Se e tha me bismillah. Me bismillah. Si gjyshet tona, fiksisht. Kush nga gjyshet tona nuk thot kur bën një gjë, një gatim që të t'i dalin një njërë. Hajde me bismillah. Po me. Edhe ku zë kohë si madje. Po, atëre. Ajo, se edhe me këshu. Mos më provoko të flasë. Mos, pse? Kur unë kam qënë ere, gjyshet ime përse, kismet. Me kismet. E, kismet. Ti jemi shëndosh, po. Ha pra se jemi shëndosh, të shau? Po pretendojmë për këtë apo për atë. Ndërsa tani, fix jam bërë unë si ajo. E, kujdes, është ngrot? E ngrot, është që ngrot. Ja kemi hedhur, pra, do t'a lëmë që t'a thithi pak. Po, po, do t'a thithi, por... kjo do t'a... Sepse është shumë e plot, ja, kjo duket që e thithë në moment. Mm-hmm. Ja. Do t'a nxjerë, do t'a nxjerim edhe... Po, gati është edhe ajo që t'a nxjerësh. Si ta quajmë pizë, jo. Quaj si dush. Quaj patate me kërpudhe dhe me vejc. Është bërë ajo? Është mund të ishte bërë edhe pak. Për mua? Për ty po? Po, për mua që e dua vejzën surbull. A, unë se duroj vejzën surbull, prandaj. Po, për ty, ajo për ty është, ti do a vendosësh prapë. Po, sigurisht do a vendosë prapë. Ku shkudzon të apreki këtë me dorë? Po, tani, kjo, shiko, filloj të apërtithi, mbaron kjo e gjithë. Ndërku, ta lëmë sa të vëmë prosciutën? Pa. Kujtës. Edhe djela është gishtë lëngës. Tani, me që të ta vendosim në furën, së pa heqë, edhe mund të heqim delë shumë fjeshtë, për ta vendosur në pjatë. Kjo ka lezetin e vetë, ta lërgova më partë. Ska problem, edhe pse unë flasë për kratë e minë të gjata. Du të ambyllim? Okej. Zonja Vjolca, falim dirë. Ja, i hedhim këto në mënyrë të qregut. Këtu. Ja, kështu. Okej. Baroj. Baroj. Të shplaj duar tani, se do të hedhë dhe... Jemi shumë keqë me kohën. Okej, ja. Me një duk, vetëm sa të tërë... E shikoni pra që e përthithit të gjithë? E përthithit më njerë. E kemi fjallën për tri leqen. Bravo. Ja, edhe në tri leqes si për... Ja. Këshu shtres e trash do jetë kjo. Si që do jetë një të karamelin. Bravo. Me zi po presim të gjithë që ta konsumë. Dhe vendoset frigorifer për 2 orë, për 2-3 orë. Dhe nuk do tjetë këshu pluhur, edhe kjo vetë. Kara kokosit e integruar, do të përthithi lagështiren dhe nuk do të rëzohet. Jo, do rri, do bëhet një mas homogene. Një mas homogene. Të lumë që i duar, Tonja Vjolca, të shimi sërish të hënën, për të tjera receta nga ti, je mëj mirë në këtë botë, për mua, dhe për shumë të tjerë. Halë thua e që ka të posulantë. Sigurisht, si tjetë për 51% e mirë jam regu. Je më shumë sa që. Po. Bashë mirë prapshë. Me zërën vjo të ashtë jemi të anën prapë. Ndërkohë, Rezedielli i bashdonë, kemi publicitetër, kemi pas pakë.